Пане Даріме, де на друмі ти так мати Аллах, зовсім то позрави, і син народити мушу, які там лімби, деки на тебе кулар. Салавати тебе, селами, тьовшим і дедергорим, які ти даш, Мухаммед Мустафан, бі фамілі на ті та пастор, бі дітам бі ада мусаліна, де бі діт на тата сід пасин пасуду сати, де нехай бета мусліман, де не ті та не кіамет. Прасам де важдам, на аєтні Курані, то Аллах Буджилар, тот ейяма маадудат, فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر شتوتي الله ذو الجلال لا خلق القران الكريم رمضان اجريمي امور رمضان تنوشت الدد المنوره تنكي من سكس الله ذو الجلال لو كي كاتن تربيت وسنوي كاتن زتنان ورديت المنوره لباس نهانس سر رمضان كيفتا يوم زتنان كيفتا يوم تربيت كباس فمن كان منكم مريضا ايكن تسنون او على سفر فعدة من أيام أخرى. آية كأنش اسمه سيدة آية كأنش نروك أتا ين نزجد ننطط أتا كي ين تسمون نوك كان لكين تاديرا موت في رمضان شفرت كيف الله ذو الجلال اسمه يشوف كشو أتا نوك كان لكين برتا ديروا من رمضان الله نوك وكبر أتيرا تبلكين لكن إذا نصر درس السبابة أتيرا تتصير بك أنا ديروا المبار الله ذو الجلال واجب تكمبلتوا رسيكم ما كان ديروا Për shkak të njëjetëve të tjere që i kanë të forta që sikur të ishim në agjerim, sikur të ishim të shëndosh, do të kishim në agjeruar. Nërsa sënde kemi, të folim pasi të pramë folim për qështjen e smundjeve dhe mjekimit, sënde folim bë atat të se kënë në rrugë, sefer. Se i ka konte qështjes së grave të ndot të cilet Allahu Dhul Gjelal i ka të leruar, ato dhe të kemi edhe ato sënde dhe me të në tem, të Allahu Dhul Gjelal i ka të leruar të tjere mos agjerimin, por të cekim se الله قد يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة وتكبروا الله على ما هداكم ولا تكونوا تشكرون. إبسا الله ذو الجلال نك كاكر كور بيت اسمومي برشكاس الله ذو الجلال مجيثا إباداتت تي إكابر بسنتار المسلمان كاكر كبر لهتسين نك كبر دمتن رانسين ونك كبر بشكرسي بور كبر لهتسين بر بسنتار تي الله ذو الجلال كاكر اسمومي برا تكبر لهتسين Në të atyre u ka përë, nëse kanë smundje të përhershme, në të të paguajnë me pitje, me një ushqim një ditë orë, për shdo një ditë të Ramazanit, nëse nëse kanë smundje e cila është kalimtare, ose për ditë, dhe me thëmë të një ditë, të dhe ditë, nëse të tri ditëve, atëherë, kur u kalon ajo smundje, jashtë të vojtë Ramazanit, atëherë duhet atyrojnë ditë për ditë, në të një ditë për një ditë. Ata të cilët e kanë smundje në përhershme, ata të të paguajnë, shdo dit të agjerimi të të paguajnë me nga një fitje. Po ashtu të nëtot atyre të cilëve, nuk është dhe në rasti, nuk është dhe në rasti që të agjerojnë. Jënë të tëtë, pasi që ka kërë Ramazani, Allah Dhul Gjelal ka bërë që ata dhe me thënë të kërë e gjelin, që të vdesin. Atëherë ato njës po ashtu dhe të paguajt prej pasurisë ative që i kam pas, në tëtë prej pasurisë që i kam pas dhe të paguajt. Ka pas një smundje dhe i ka hëngër disa dit të agjerimit, të mujtë Ramazanit, dhe ndodhën që pas mujtë Ramazanit ati nuk i është dërë në rasti, nuk ka pas kohë, nuk ka pas me tënë hapsirë që ajtë mreje dit që ti agjeru ato dit, atër ato dit ati dhe ti paguajt dhe në tëtë me hanë të fitjes pasi pas dekjes të ti. Nërsa ata të që janë në rrugë, ata janë muhajja. Muhajja, shfar dhe në tëtë muhajja? Muhajja dhe në tëtë janë në zgjenë. Po e në të su muhajru në këmë. Janë të tëtë se nëse rruga e atyre që janë në rrugë, nuk u jep shumë rëndësi, nuk u jep shumë pështërsi, nuk u jep shumë i zërë. Atëherë me agjeru Ramazanin e kanë ma mirë se sa ta prishu. Mirë pa të e në zgjenë. Nëse ka po një rrugë e cita rrugë ja obligon shkurtimin e namazit, qëfar të në tërë? Nëse ka bërë një rrugë e cila është mbi 8-10 km. Ose ka bërë rrugë kur kanë esë në kam, dhe në tërë është e rrugë e cila është të më tënë esë në kam, atëherë aj ka pas ma të për nështërsi, ma të për rëndësi, mirë, po pa ma parasysh, për dhe se existon argumenti që në rrugë muslimanit i lejohet mos agjerimi, atëherë, me atë argument, ne themi, edhe nëse ecën me vetu, edhe nëse ecën me aeroplan, edhe nëse ecën me qëfar të qëftje ecën, nëse është në rrugë, aje është e ka të lejume mos agjerimin, mirë për nëndonë tëtë se e ka të lejume që të mos e agjeru asë njëherë, por ditët që i ka hëngë, duke qenë në rrugë, ato ditë i ka të kompenzuat i bojë të aza mas mujtë të Ramazan.
edhe pse majë mira është e nëse ka mundësi që ta djeruaj gjatë rrugës, atëherë është e majë mira që ta djeruaj. Por nëse ndjen veten se ai domethënë ndjen lodhje, ndjen poshtërsi gjatë botimit, atëherë ka të lejuar për Allahun të xhirat që të mos e djeruaj duke e bërë domethënë ditë për ditë pas asaj. Mirë po, ku është tash esenca se pse më mirë nëse e ka rrugën nuk e ka shumë të vështirë, nëse udhëtimi nuk e ka shumë të vështirë. Ku është esenca se e ka më mirë ta gjeruar se sa të më thonë të haja atë ditë të cilën është rrugë. Esenca është se ditët e Ramazanit e kanë vlerë në posashme ku na duhet, të më thonë ku na të regonë për nga vera në Islam në basë në rivajetit duhet një ditë e Ramazanit, është si ku më gjeruar një vit të dërë se bape ka. Ose në një rivajet tjetër në atuhet një ditë e Ramazanit, e ka si ku manjeruar dit vjetë i qëpandar, i shpajndërprej, dit vjetë. Dhe në të kjoft një mund motë i shpajndërprej, kjoft edhe dit vjetë i shpajndërprej, në të të se bapin e pas ka shumë të mund. Andaj, ata të cilë të da kompenzën, ata do të qenë ditën e borgjën në vend, mirë po se bapin e ditës e Ramazanit, nuk të të arin. Andaj, është e ma mirë të të adjerojt, se sa tjetë mos e adjerojt. Por, nëse pështërsia e rrugës e mundon njeri, edhe ajë tonë të shkuar me zonë që të shkuar, atëher e ka ma mirë të preshje se sa të shkuar. Nëse pojtë të rizikë, do të të mështë duke pozit, dhe nëse rizikohet ati që me antë pozitit, do të të rizikohet rrugë e ati, atëher e ma mirë e ka të preshje se sa të adjerojt, do të të mështë, do të Allah të gjelar ma edhim. Edhe një jetin ati njeri, edhe shkërbimin ati njeri. Andaj, rrugë do të mështë ajo që ja ka lejuar Allah të gjelar kura e shkuar. Ose kuraj është një safir, dhe në tëtë kuraj ka shku në një rrugë, rrinë një vend, mirë për në atë vend të rrinë me tënë ma pak se 3 ditë dhe këtë, pra gjitha të 3 ditë që i ka dhe në tëtë ati i lejohet, mos të agjerimi, për çka se gjuhet uzëtarë. Nërsa e të namazin e ka të pa që të sushëm të shkurtuhet, ato të namazin të cilëtjem ka 4 e qa, e ka pa që të dikoj ka 10 e qa, dhe në tëtë. Farzin e drekës, e ka paqetën të bojt di, farzin e kindijës, e ka paqetën të bojt di, farzin e jacijës, e ka paqetën të bojt di, nërsa sabari veç di, ka, farzin e akshomi të shkutohet se nështë e tre, vitër vajqim të shkutohet se nështë e tre, dhe në tëtë është e farzin e drekës, i kindijës dhe jacijës, dojt ka paqetën të bojt ka di, dhe në tëtë namazin e ka të paqetën sushën, kultari që është në rrugë, kja gjerimi zgjet vetë, apo vendosën vetë. Nëse e ndjenë me betën se mundet të agjerojt, atëherë e agjeron. Nëse e ndjenë me betën se aj ka pështërsi, nuk mundet të agjerojt gjatë rrugës, atëherë e ka të lejume për Allah në gjitharë. Mos agjerimin, me atë që do të avoj kaza dhe në tëtë në ditë qëra, qëfshë në të ditë dimnit, në tëtë kërë në ditët më që punda, aj e të në të avoj ditë për ditë dhe të avoj kaza. Dhe në tëtë se kjo ishte se i takonte qështje se kur qështje se udalën. Andaj për nga mërja në këzirën në një abis në tëtë, Inna Allahe Teala, wada anil musafir e sëmë, në shëtru salat, wadil hamil, awil mërda e sëmë. Dhe në të tëtë se Allahu Dhul Gjelal tëtë, për nga mërë e lesnë, Allahu Dhul Gjelal tëtë, e ka hek tëtë për cëllë, për kultarin, agjerimin, dhe në tëtë e ka hek për e obligu e shmërijës, o shëtru salat, dhe e ka udhua që një pjesë në namazit të shkurtuve. Dhe në tëtë në nashtë në Ramazan, nashtë pjashtë në Ramazanit, namazin është ditë më në vëzimtare, atëherë ka të pa që të sushme shkurtimin e kur shkurtimin e namazit, kura e është në rrugë. O anë e habil, për mërda, nërsa asaj që është me barë, në me tëmë femërës me barë, dhe asaj që e ushqenë fëmi, dhe në tëtë që ushqenë fëmi unë nga tëmë lihinanës së vetë, atëherë ato e kam të lejume për Allahu Dhul Gjelal, nëse rejtire rizikohet jeta e shëndeti i nanës, e cila është me barë, apo rizikohet shëndeti i fëmiut të barë të nanës, ose rizikohet shëndeti i nanës që jenë gjithanje, ose rizikohet shëndeti i fëmiut të cili është duke birë nga nana e vetë, Allahu Dhul Gjelal të ku a ka ngrinë, ku a ka hekë, obligu e shmërin e kujtë, obligu e shmërin e agjerimit, me ate që ato dhe të kompenzin, dhe të pëjnë kazat, me tënë atëherë kur ato dhe jelë të shëndosha, atëherë kur ato dhe më tënë dhe të të ikanën këtë pështërsi, atëherë dhe të kompenzin ditë për ditë. Dhe në tëtë ne kemi tënë se agjerimi, në shtaj i cili agjerimi, me tënë bojt, ka agjerim që e ka obligu e shmërin, që ta agjerojsh për një ditë, 6-8 një ditë, ajo është
me vetë dije dhe me mundësi, do të thonë që ka pas mundësi ta zhvillojë, por me tjeve ka prish, ai atëherë ka 60 ditë që paret dhe 1 ditë ka kaza. Ndërsa në gjitha llojet e smundjeve ka vetëm kamilit kaza, nuk ka 60 ditë dënim. Ndërsa nëse është në rrugë përsëri e ka vetëm 1 ditë kaza dhe nuk ka 60 ditë që paret apo do të thonë dënim. Edhe ajo dënimi nuk e ka kuptimin dënim, por e ka kuptimin në ato që të arrije një shkallë të sevapit ajo që paret, që do të thonë ajo që të hiqet obligueshmëria që të hiqet ai gjuna që ka bërë gjatë ditës së agjerimit. Kështu që Allahu xhallahu xelaluhu do të thotë në këtë hadis në të cilën na tregohet se e ka hek nga nëna, me këtë na tregon ne kemi thënë se kjo fe islame bazën e ka në familje të shëndosh, bazën e ka në krijim të familjes dhe në shtim të umetit të Muhammedit alayhis salam. Andaj pejgamberi alayhis salam me këtë na tregon se gruaja që ka, do të thonë, në islam, që kur vit islami i jep shumë vlerë të madhe femrës në islam, se ajo do njëherë është gruje, po femra është fëmijë, po femra është motër, po femra është nënë, do të thonë, në të gjitha rastet, ajo është, do të thonë, në rregullat, në piedestalin më të lartë të islamit. Andaj pejgamberi alayhis salam na mëson edhe në shumë hadithe ku ne vetëm disa do t'i cekim, ku pejgamberi alayhis salam na tregon ndihmërinë dhe thotë el mer'atu fi hamliha wa wada'iha ila fada'iliha kad murabit fi sabilillah fa in matat fi ma bayna dhalika ila hajj shahid. Shkum gratë pejgamberi alayhis salam dhe i thanë ja rasulullah, neve grave thanë nuk na lejohet që të dalim në front të luftojmë tan me shpatë, me barabar, me burrë. A ne dumë edhe ne dumë të mrejmë se ato kërë dishim, se ato ishim të bedishme ato gra muslimane, dhe ato muslimane në kone për nga mërët ishim të bedishme se aj i cili shkon në luft për Allah dhe vdes në luft për Allah, a, jo për një jetë tjetër, jo për të lavdru, jo për të përmenjë se filoni ishte treni mahtë, jo për të pas një jetë dhe qëllime politike pas, por një jetën i ka vetëm për Allah, në të të luft për Allah, a i cili vdes dhe shkon shëhit, a i shkon në qëndet, dhe të gjitha i falen përveç kuj përveç borgjit ndaj njerëzve. Vetëm borgjit ndaj njerëzve për nga mërë e sejnë të nuk i falet. Kjera gjona e qish ka komplet i falet. Atër grad në të të ndjetën vetë vetën se ato nuk janë të udhume me gjihad. Ato nuk janë të udhume që të marim pjesë në luft. Dhe ato shkuve të tanë njerës të Allah tanë, si mundet ne të marim atë se bab që i marim borët kër ato luftojnë për Allah dhe kër ato jabin edhe pasurim për edhe jetën për Allah. Si mund të marim në atë se bab për nga mërë e sinam ta, një grua e cila banë barë, në të banë fmi, në barë për nësaj, oda i ha, dhe në momentet kër ajo dhe vetëm edhe linë në fmi nësaj, i da vada i li ha, dhe në të dhe deri sa i kalojnë ditët, dhe në të pas shdo një lindje, një grua ka dhe më 40 ditë që e të një pas, dhe me thëmë që e të gjakderdja pas lindje së pëmjut, aje që e të një pas, dhe e në hajzi dhe një pasi, hajzi është kur shdo përmër në islami cila ka henë obilik, në shdo një muj i ka 6 dita, po 7 dita, to e din betë, me thëmë sa dit i ka, 6 ose 7 i ka të cilët i ka për shdo një muaj dhe në tëtë, kur nuk ka të drejt në agjeruaj, kur nuk ka të drejt të pali namaz, agjerimin dhe të apu e kaza, ndërsa namazin nuk e bën kaza. Ndërsa një fasi është ajo që zgjatën 40 dita apo 6 javë pas lindjes së fëmijës, domethënë nëse vazhdohet hajzi, madje pse sa 6 ditë ose 7 ditë që ajo e din se gjithmonë sa e ka ditët e veta, dhe nëse zgjatet një fasi, madje pse sa 40 ditë, atëherë ajo quhet mustahada. Për mustahada ne folëm pronë se ato domethënë edhe gjunë, po edhe e falin namazin në formën si uzurli. Andaj to pejgamberi alayhis salam, një grua e cila bartën fëmijë dhe e lindën dhe e deri sa t'i kaluet ditët e një fasit, dhe me tëmë 6 javët apo 40 ditët pas lindës, është të këtë murabit. Ajo e ka se vapin, si kur një njeri i cili është duke luftuar, si kur një mashku që është duke luftuar në luft për Allah më dulgjelar, vise birila pe in ma dhe t'i ma vej në dali kira hajë në shëhit. Nëse vdes duke partu të fëmi, dhe nëse vdes duke lindu të fëmi, dhe nëse vdes duke qenë dhe me tëmë lehone apo dhe me tëmë të lejtën labuze, në gjion shqipe qëhet lehone, nëse vdes në këto kodra, ajo të e ka para partë të sevapin apo shpërblimin e ka sa një shëhit që jep jetën me tëmë për Allah. Po ashtu për nga mërë e nisë kam të të elmer e duj dhe hamele të kjane leha halë e shdusain. Një femër e cila partën në barkën e saj fëmi, të da jo e katët se vapin sa një agjeruës.
Me thamë, sa një agjeruës e ka? Elkarim, agjeruës që i fare namazet, kip në regu të pa mos i ik asë një namaz. El muhebbit, me thamë, flijuës i vetë vetës, për para Allah. Dhe në tëtë, a i sa një flijuës që flijon, që je vetë vetë kurban për Allah, el muqahit për se bilidat që lufton, në rrugë të Allah të gjera vetë për Allah të për nduf. Qa që ka se vapin, me thamë, kusht një bebër, të në batë në saj batë në fëminë. وإذا ضرب القلب على قدر الخلائق ما لها من الهجر إن مومنت دي بارا تلين دي سنوت كور فيلون إمبولسي يا ساي تي فيرت نو كي دين تو كرييسا نو مون تا نيه تي سسا سي بابي تو تي يف تا سي بر الله دو جيران فيدا مودا هات كان لها بكل مسة او رضعات اج نفس نرسا كور تلين دي تو بر جدو ني فيت Qumq që fëmjën i saj e qonë të poshë ka fiti, për qdo një fiti, për qdo një kojtë fiti që e qonë qumq të e saj e ti fëmjën, dhe me tëmë prej nëmës ka fiti të poshë, ajo të ka se vape si kur me ka shputu një jetë njëri. Përsa për qdo një fiti që e qonë të poshë mu, ajo ka se vape si kur një jetë ka shputu edhe një jetë, ka shputu edhe një jetë, ka shputu një jetë. Të hpilu hafejda fatamet, dërëbër meleku ala menkebe Dhe kur ajo do të të takaloj e fëmiu, të nxjerë, do të të fëmiu, të mos jetë më i nebojshëm për nëmën e saj, për ushtimin e nëmës, por të ketë mundësi dhe me tëmë që të haje edhe ushtime tjera dhe të jetoj për ushtime tjera, atëherë të të meleku të t'i bjetë të shkunës një miratja Allah, të t'i bjetë të shkunës duke i thëmë, se ti e qove në vend, cëllën, e qove në vend një gjihad komplet, e qove në vend dhe fitove se vapit Allah të gjelar. Andaj, dhe me thëmë, kjo është një vlerë që Allah të gjelar ja jep kuj, ja jep në islam. Andaj, ja ka të leruar, dhe me thëmë, një nëne, që e cila është duke partur fëmi, ose një nëne e cila është duke ushtjerë fëmi, përveç asaj që mundet prindi t'i gjane, dhe me thëmë, ushtjese, nëmë tjetë ushtjese me antë të pasurijes, atëherë ajo e ka për obligim agjerimi. Nërsa, ajo e cila e ushtjerë fëmiu, dhe fëmiu e ka ushtimi vetëm prej nëmës së ti, atëherë ajo e ka të lejume, mos agjerimi duke kompenzuar ditë për ditë. Edhe një hadith kemi, dhe me thëmë, sa i përket, sa i përket, sa Allahu të gjelarë, dhe në topë në qështjës familjari ka në nëci, e mërë e të idhasat dhe të khamseha, dhe topë një grua, muslimane, e cila i falën 5 kohë namaz, o samet shëhreha, dhe e agjeron muajnë Ramazani, o ahsenet përgjeha, dhe e ruan derin e vetë, vetëm për burin e vetë, o e taat baleha, dhe e ka respektuar dhe e respekton burin e vetë, në gjdo një urdër që burin i ka urduar, Fërtet kur min e një babin në gjennet në shajt, ajo të në ditën e kiamet të titur, hinë në gjennet nga cëla derë du është gjennet. Do në thotë gjennetin e kemi tonë si ka disa hinje, apo disa derë e kemi spiguar. Një për e ative derëve është derë e gjeruës, nërsa këtu është kur do t'i duhet një pëmërë muslimani e cila e rujtin derën e vetë, respektojnë burin e vetë, e cila e bari namazin, e cila e gjeroj Ramazanin, atëherë kësaj do t'i duhet hinë në gjennet nga cila derë të duash e gjennetin. Andaj, në tëtë kjo është tërbija islame dhe dera islame, që Allah të gjelar ja jep kuj, ja jep një pëmërës në islamë. Por, ne kemi tënë se Allah të gjelar edhe ka sprovuar, edhe ka sprovuar, pra ne në dërse të zhumanës që i kemi majtë, ne kemi tënë se është mirë të gjindët, qdo një iri musliman, dhe të kërkoj një muslimane që ka iman të aman, dhe që është besimtare të aman, se ajo që është besimtare të aman, ajo nëse nuk e respektor në vurim, ka kërkesa e respekti që i takon në jetën qëkilore, ajo do të respektuar se Allah e ka urdhëruar dhe Allah e ka lartësuar. Andaj femra duhet do me thonë të kërkohet për të martes një femra që ka iman të aman. Por edhe kundërta edhe burin që do të kërkohet bajza duhet të kërkohet një bur që ka iman, për shkak se një bur që nuk ka iman, ai nuk do të dinte asë një herë të respektuar gruan e ti ashtu si që kërkohet Allah dhe ashtu si kërkohet për nga mërë e Selam. Që në të tëtë se në islam Allah të qëllal, ja ka lejuar muslimani të ketë edhe digra, edhe tri, edhe katër, mirë po se cilën prej atire të ketë, në me thëmë, të respektu edhe të ndëruar. Dhe Allah të qëllal që farë tëtë, një musliman të që ka mundësi të more di, të more tri, të more katër, a të t'i lejohet, por të jeti drejtë në mes tire, në të tëtë, atire të mos të amungua, apo të mos e nënshmue njërë ndaj qëtërës, që në të tëtë se ti dhe sjellin e ti ta kënë të barabarte, dhe pse zemra do shtë të njërën i dërma tepër,
А што се земра нук модет контроловат, а што за пенгамере рисирам? Пор, нук кадрта шпаќе се няма не тон матеба прасајќето, со се дето прасајќето. Ев се деведа ме тон кио дем, нук он што дем шум е цекат, пор, и снам и дистанци, пенгамере рисирам, и што ај бари, и цири кишто матеба се са нјег друга, пор, аз ни хера и мукаш преху пропара тире се, ај няма не тон матеба прасајќето, не тон матеба посетја мунгуа няма стадрета та асај, посетја мунгуа те няма респектет на асај. А не, но ме тон, како е бури муслиман, по те јет, ме тон, бури ме иман, да грујат јет ме иман, протопаса мне јет тошо нош, протопаса мне јет по работа. Пор, ма преатирит ја Аллаху Дуджилар дам тот, ну кога да му цинќе да кем фми, а ја ош петен цартик ми пре Аллаху Дуджилар, а? Се веке ми дам, ну кош па ја дошија ке ни рют, а дам ке дяр, а дам ке двајс, а дам ке тми, а ну дам ке тми. А ја ош пастор цартик ми Аллаху Дуджилар ку ни рют, ну ка да гирје. Ни рют, ну кош па ме дошија ке ни рют, пор ош петен цартик ми Аллаху Дуджилар, а дай, а дата си да Аллаху и га спрову, де кога калон мангат на дунјал дишка, Аллаху акрокова компензон атире на дунјал мене да мир тетер, де мир ченет до то кога компензон ат на мир парат савр дека мен се Аллаху дучинали ка пор шемпу, а татят мир шемпу са Аллаху мош цартуес. Нук ош ке дунјал до то красиш, нук ем до нерс расиш, нук ем до га бет бетиу, пор јан дит криеса де криим, де цартими Аллаху дучинал, андай нес Аллаху дучинали ка пор шемпу унјери, а ти ја компензон на дунја, по ја компензон еве ма те прку на дженет, а дај компензиме ма да мадо да донте муслимани да кет ку на дженет, сигуриш, ма там да кет ат мир на дженет. Дек што ти Аллах му дочера дам тот, а ти рече у кадам, у акадам влера ми се лапи, да ти рече му у кадам, у акадам да ме там да кен пресабрим, да продуримим ке кам борс, прецактимин Аллах му дочера, да кен ме там влера ми е гарсуар да Аллах му дочера. Де ние група цила нуке кам, нуке кам тоа би го шма јери ми наште беше тоа не то дит беше би се доат, не дитат мате дјата тоа беше. Бом пора ваки да тоа кај не е што цела тел шум плет. Мир го кинут мате ме виде, но кто не пляк чека шта ден ден, но кто не пляк чека тет ден, но кто не пляк чека жаш ден ден. Пор кио мате ме швар, мате ме такати не а ти пляк. Не се не пляк, но кмунде ти да ги ума, да бре Аллах му челаре кате ме јуме, пор ај ме се капа сури пред па го дит по дите. Швар дон то цела мушта е пред си е цида ја не јон моса делими. Ке ција е цина ја леро и не јам во садерими, нук матет ме бите, дој ти ке чекаш дет, шта дет дет, шта те кај дет, нук матет кшу. Пор матет не пляк и цили курешофи мне се пје ција а ти, а шум е каранду ат не ви, а шум е каранду, са че ај дет ти шпеје, ка хабу се какар ти шпеје. Дем нот нук е дин куанште. Натам арин на шканам е ниф мют и цили нук дин. Ај е арин на пје ција е ка арин на шканам е ниф мют ке нук дин. Атер ати пляку и толерохат мосатерими, ме гислям, ме тон кјот ме дюн штипе кјот пляк и мутафоси, да тот пляк и те пруар, ме тон на пјецине ти, да ај му кошти на денге, да кет ве дие се нека ми тон, се атерими нош пред цела нош облигим, нош пред облигим пред муслимани, нош пред муслимани е меджу, да нош пред муслимани не ве дише, да тот и кет тот е муслимани ке каз дирде, пред кет не ли нош пред облигим атерими, ки пляк дам тот, нош муслиман, ки пляк дам тот, мунде да кет менден, пор он нук ош и ведиш, дам тот ведије му ка, а? Шо дам тот, ки ате ате да ме тон харовет, ате ате мунде та вук је да рукон, ате ате рукон е да лафет, е кјо пјеци има ош пјеци, курај нук е ка облигим, пор не се ка пасури, а тем га пасури, а ти дам тот пагует витје, прождан и витје се нук ка пасури, не се ош да преа трије тје уште да кукара, кур джон, ка фркет нери, дам тот, ки нук е ка облигим, аѓеримин, ќе ка пасур, не кохан да бетам на ад кохот, або на ад пјеци. Пор не се додо шему, ќе ни пля, он тот арине ни пјеци, цвен нук мон ти пај, ти пате дјата, а те да бетам нук мон ти та арие, прош как се пара то ќе кај шелдет, а то мон ти мај не рен, ти пате дјата се Рамазан и ошмор облики, ме рен на ти пате дјата, кај рен на ти пате шкурта. Да Аллах лучирали ка ти бет фјара Рамадан, Рамадан, ме дион арабе, да он тот зесци, Дам тот кога што се е тоа облигим Рамазани, но кога што мојните дилде се е тоа кога облигим, а во не мој мат не зе, а не бед фиала Рамадан, дам тот зеци, дам бед фиала зеци, дам тот дјеке, курај дижат по уј, курај дје ете по уј, дека што мислам не е за мене да шо кога се тоа тој се е по уј, но што е капрцим уј, е кој дјеке мир покаже ли куптим, чедо кој дјеке, цели куптим е ка, кој дјеке е ка се не рјуче а дјерам, Аллаху Джелал е бор.
se se çdo njeri është gabimtar. Ai gabimtari, ai dini se si përmjan gabimtari. Gabimtari përmjan si një material i cili është domethënë metal, metal i cili ka filluar të ndryshket. Dhe ai metali që ka filluar të ndryshket për shkak të gjunahit, domethënë për shkak të kohës, ashtu është njeriu i cili ka bërë domethënë besimtari që ka bërë gjunahë, është si ai metali që ka ndryshket. E cila ja hedh ndryshkun atij pejgamberi alayhis salam tot ja hedh vetëm gjegja. Andaj, që të mos e gjegje zjarë i gjehenemit, ai e ndjen erqi në këtë dunja me Ramazan. Ai e gjegë vetën me Ramazan. Dhe kështu që ai në ditët me të cilët i ka lënë Ramazanin, nga gjegdia e ti për ujt i digjet komplet drishtu dhe mbetë një metal i pastër. Andaj, muslimani që ai tiron mujnë në Ramazanin, nga gjegdia e ujt ati komplet i digjet i nga që i ka bo. Kjo është e vlera dhe mbetët në mbetët dhe me thonë pas Ramazanin një metal i pastër, i cili nuk ka drishtu. Andaj fjala Ramadan në të djekje, por në të të dhe djekje e gjunahe, të cilët i ka pasur a kjo është një rast, të cilën e ka muslimani që Allah të gjirani e ka nëmë muslimani të ketë në këtë dunja. Andaj, në të të rast ishtë nga Meri A.S. Voj njërës, ka të edhe këm shahun adhim, voj njërës të ju kjetë të një muaj shumë i mahtë, me thëmë për muaj në Ramazanit e ka kjo të muaj shumë të mahtë e ka kjo të muaj në Ramazanit. Pejgamberi alayhis salam në të gjithë muajt i ka vlerësuar, në gjithë muajt ka ibadet, mirë për muaj në Ramazanit e ka kjo të shehrun adhimu, një muaj shumë i mahtë. Shehrun fihi lejletun khairu min elfi sene, janë zëtë në këtë muaj të të katët, një natë e cila është e më e madhe se sa min erë fishetë, më e madhe se sa një mi muaj. E ajo natë është e gjatë muaj të Ramazanit. Ne doshta ne, për ne e festojmë natën e 27, natën e 4, por ne gjithë mund kemi thënë, se nuk dihet cila natë e Ramazanit është natën e 4, fix, nuk dihet. Ne për të treguar natën e 4 dhe një vlerë të një natë që bie në Ramazan, ajo është një natë e 4 është në Ramazan. Ajo natë mund që prej natës së parë, deri në natën e fundit të Ramazanit mund të jetë nata e katrit. Edhe në këtë muaj është ajo natë, nata e zbritjes së Kur'anit. Gjallë Allahu siyamahu farida. Në këtë muaj, Allahu unë gjelar të agjerimin. E këti muaj, u a ka bërë qëpar pas. Në këtë muaj, Allahu unë gjelar e ka bërë agjerimin. Në kështë rasim të në tëtë se ki muaj është e përshka të madhësis që e ka. Në këtë muaj, Allahu e ka bërë një obligim. Agjerimin e muaj të Ramazanit, të në tëtë obligim për muslimanët që kanë takat, që kanë fëqin, që kanë mundësi. Dhe kjoft e ju në ditë të verës, kjoft e ju në ditë të dimrit. Muaj Ramazanit është muaj Ramazanit. Ai që agjeron gjatë verës, ai agjeron edhe gjatë dimrit. Ai që nuk agjeron gjatë verës, ai nuk agjeron asë edhe gjatë dimrit. Për shkak se ai nuk ka ndjenja për muaj Ramazanit. Muaj Ramazanit agjeron vetëm ai që ka ndjenja islame. Ai që ndjenja me vetën e ti se i takon fejë se Allahu të gjirat. Ai agjeron. Mirë po, ne edhim se Allahu të gjirat ka thonë, nuk ka kërku prej njeri të e për mundësive të ti. Dhe si të njeri është i lidhët me Allahu të gjirat të atinte se deri kuj ka mundësive ti. Mirë po, ne nuk, asë njani ne nuk kemi të obligut që të bëjmë me kishë ka të njani se ki ka mundësi, ki s'ka mundësi. Për shka se ne nuk jërë dimë brëndësin ati, por ka një që e dimë brëndësin e kush është ajtë është Allah në gjerar. Andaj i vetëmi i vadet që është i lidur direkt me Allah në gjerar është muaj Ramazani. Nuk është i lidur me njerëzit. Ne kemi dhënë etika dhe morali musliman vërës që dhe mëse është i smunë të mos haja haftës, të mos e shopi njerëzit duke hangër. Ata që Allahu a ka të leruar që të armë të mos jetë për atyre që e qërë për mejdani. Mirë po, për sëri ki i patet është lidu direkt me Allahu në gjelarë zoni njeri dhe Allahu e dinë. Andaj në këtë muaj të duha ka për pas, a gjerimin e këti muaj, o kiam lejali hi të tawar, nërsa namazin që falit, gjatë nedve të këti muaj të duha ka për shpat namazin e terapijës, duha ka për qështje në filmje. Të në tëtë nuk e ka në muslimanët obligim të falit terapijën, mirë po duha ka për Allah të gjerar të tawar dhe në tëtë në filmje. Mirë po, shpar është e vlerë e në filmjes. Lera e nga fines në këtë muaj, për nga mërë e resenë, të mërë të kërë me fihi, për qësënë të mjërë kajrë, këjani keme në të aferinë të fima se vahu, a njeri i cili do të duhet të një vepër të mirë, në këtë muaj, do të të fali mire qatë terapi, a i cili në kemi thonë se plus asaj, do në digjuaj një dërës, do në digjuaj një ajet të Kur'ani të të ti muaj, në kemi thonë se për nga mërë e resenë ka thonë, një dërës është me i blef shumë se sa, se sa një mire qatë,
të i falem 20 rekjat na file namaz dhe ti muaj, dhe bret se vakre për e përpidimi se një njëri që ka falë për nasë të rafijat, ati njëri nuk të ti garantojnë nga pengamberi komplet falje e gjunahe me të ati njëri. Nërse në një persa i fiton sa 500 të rafijat me i falë një herë. Andaj të pengamberi e nësiram qëfar tot, njëri që e për një vepër të mirë, i konsiderohet dhe i quet të Allahu sa një fars jashtë ka muaj të Ramazanit. Një rekjat file sa një rekjat fars jashtë ka muaj të Ramazanit. Në të të kështu i konsiderohet se vapi ati që për një rafile gjithë muaj të Ramazanit. Uomen edda ferida të në fihi kemen edda sërvejnë e ferida, e aj që e për një rekjat fars gjithë muaj të Ramazanit, se vapi në kasi kur me bo 7-8 rekjat e fars jashtë ka muaj të Ramazanit. Në të të një me 7-8 e kasi vapi në kuj e një rekjatit dhe farzëve. Vohë shëhru sabri, o sabë në thevabu për gjenne, dhe dojtë të tijet gjithë momë, se ki muaj, këtë muaj, pegamere a.s. e ka quajtë, gjithë momë i ka vëndu emnin muaj i sabrit, muaj i sabrit, muaj i durimit. Përshka se muslimani bon sabër nga undia, muslimani bon sabër nga etja, i bjetë uja i bon sabër, mund që ta fërsohë përse për e tiftarit, e kitë ushqimet ati, ujti ati, a i halare për e të njekë, të tëri i vdari për sabër, të janë të tëtë se kjo është e me tënë muaj i sabërit. Por duhet qëtë muaj i sabërit edhe në të gjitha koret e jetës, ne jemi njerës të dobo, të Allahu të gjelarë të tërkulli, kulli ka në nësanu me në haqëm, të janë të tëtë njeri unë është i kryuar nga shpecia. Njeri unë është i dobo, të Allahu e përshkruan njeri unë se njeri unë është i rjesë i dobo. Të mos në t'ipu e shëjtani që është i lidhur në këtë muaj, për nga mërë a.s. do të shëjtanët lidhur për simgjim të akur të Ramazanit, që të mos jenë në mesin muslimanve. E qëfar është e tash një vepër tjene, ku që qënë muslimanin që të mos e njeruhet, e qënë vetbetja e ti, nefsi që e ka në vetbetjen e ti. Nefsi do të më thonë epshi i ti, që ajë nuk mund të ndalje vetbetjen nga ushqimi, nuk mund të thote vetbetje stop, nuk mund të ndalje vetbetjen nga mardhënje, do më thonë epshi i njeru, në këtë rast në mojnë Ramazanit, dhe me i forë se sa, me i forë se sa shëjtani. Andaj me kemi cekur dhe kemi thonë se ka dikush, ka disa njerës, janë dhe matë forë se sa shëjtani, dhe shëjtani ative ba, dhe me thonë ba pranon, dhe të gjëm ke me i forë se unë gjëm ke. E kështu që të mos të ndikuaj agjerimi të jetë mu i sabër, pëse të jetë mu i sabër? Të mos të ndikuaj me dhe njëm se për shkak të agjerimi të shkjallu me dhe njëm. Ku shkjallohet? Ajke nuk ka sabër. Andaj duhet njeru, besimtari musliman duhet të apoj hesabë, se gjatë ditës agjerimit, ati ndoshte i pinë edhe dheri në momentet e ngacmimeve, dheri në momentet e nervozave. Mirë, por në moment duhet me njëherë t'i kujtojt. Dhe t'i kujtojt sabri se ajo është ashtu për Allah. Nëse i pinë dhe njeru që duhet zëhet me një musliman, trife, se ajo është t'ka gjinu, duhet trife me dhe një, ma me dhe t'a preshja e se sa t'a gjinu. Se a gjinofi me thonë që duhet zëhet me dhe një, trife, duhet t'i gjakë e ka matë-matë, se sa se vapin a gjelimin që i ka për djeta se e pite. Andaj këtu është me thonë qështja se ki është muaj i sabrit, për nga mërë e lesin am tëtë, vërte vapë sabrit në qëpne, dërsa duhet të dite se vapi i sabrit, onë është të qëpneti. Për qëfar të qëpë që ka për muslimani sabrit? Muslimani bon sabrit nëse i shumbe pasuria, muslimani bon sabrit nëse i vdes dhe kush për familjes, muslimani bon sabrit djeta gjerimin, muslimani bon sabrit kur ati dhe kush dhe me thonë i kanroset. Andaj qëfar duhet nëse dhe kush e shepset nga cma? Nëse dhe kush për nga mërë e lisinam tëtë, nëse dhe kush e shepset nga cma, do në të të bojë nervos, duja ti më falë se më një më të gjinu, nuk e kom me ndë në zemë, se cjemë duke bajtur a gjerimi, jam duke bajtur Ramazan, a? Kjo është i blera me e madhe, i dhe hate ka humur gjahit unë e kallu si rama. Blera të të mdhajat e muslimani të ajdini kur janë, kur? Kur i det një gjahit për para dhe ki i thotë, unë e jam për pakje, nuk jam për pesat. Kjo është vlera më e madhe e besimtarit te Allahu dhe xhelal. Andaj muslimani domethënë në këtë muaj duhet të dinë se është muaj i sabrit, o vëshëm në gjëzat të fije rëzkë të mëmin, është muaj në të cilën Allahu dhe xhelal i ashtër në rëzkë në besimtarit, me në fatër e fije i sahinin, kja në vatë fërëke të dënu, vahit ku varakëm të minë nërë, cili njeri në këtë muaj do të jetë një iftar dhe një muslimani që ka gjeluar, se vapin e ka, të pikamere të sinam, që falje të gjunahme të ti, se vape ka atë sa ka aje cili ka gjeruar, dhe ka se vape si kur me ka shkoduar, dhe me tonë shkodim nga zjarë i gjehenemi. Dhe kështu për nga mërë e lesinam tot, se ka në pjetë të bjarës në Allah, nëse dikush nuk ka se cëllë prejmesh pasurin që të jafe, dhe në të tiftarë dikuj, për nga mërë e lesinam tot, njafton të cikur edhe një hurm të kjo gjënë, nga pasurin e skije pa shumë, njafton të cikur edhe një shishe uj, për një shishe tamër, gjitho që që i ke pas, të jafe gjënë të për iftarë, se vapit e ka arritu. Ne e kemi, dhe me thonë, desin, dhe tuk, për nëse prama e kemi të shkam për qështjën e iftarit, dhe si të të rëmëndur i lahirë,